Institutit Demokratik i Kosovës KDI mbajtiso debat publik në Kamenicë me temë e ardhmja e dialogut Kosovë-Serbi, perspektiva e qytetarëve. Në këtë takim morën pjesë qytetar organizata jo qeveritare nga rrethi i Ana Moravës, si dhe deputetë të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Jeta Krasniqi nga KDI tha se diskutimet me qytetarët janë të nevojshme për të kuptuar rëndësinë e këtij dialogu, ecurin, ndikimin, por edhe mangësit që mund të ketë hasur, gjersa theksoi se një temë e tillë jo rastisht po diskutohet në Kamenicë, kjo për shkak të pikës kufitare në dheun e bardhë. Qytetin e KDI-a është në mënyrë vazhdueshme duke bërë monitorimin e kuvendit, se është punuar në mënyrë vazhdueshme për të fuqizuar rolin e kuvendit në detyrën e ekzekutivit. Tani ne jemi në një fazë të re që është paralajmëruar se të ketë një fazë të re për mbjellëse të dialogut, ku shton që duhet të ketë një konsensus të përgjithshëm politik, po dhe shoqëror, ku është teksuar nevoja komunikimit mes institucioneve dhe qytetarëve. Ndërsa shefi grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ahmet Isufi, tha se dialogu i deritanishëm nuk ka qenë transparent, kryesisht është biseduar për tema të brendshme të Kosovës, por jo për tema të rëndësishme si çështja e të pagjeturve, dëmet e shkaktuara, kthimi i fondit dhe të tjera. Ai shtoi se duhet të ndryshohet formati i dialogut Kosovë-Serbi dhe të ketë llogaridhënie para Kuvendit të Republikës së Kosovës. Pikrisht se ka pas devijime të tilla, edhe marrëveshjet të cilat kanë rezultuar me nënshkrim të palëve, nuk janë realizuar ose janë realizuar pjesërisht, duke qenë se Serbia vazhdimisht marrëveshjet të cilat i ka konvenuar, i ka përkrah ose ka fillu zbatimin, ato që nuk i ka konvenuar dhe kanë qenë në dobit Kosovës, i ka mohuar ose neglizhuar. Ndërkaq deputeti Lëvizjes Vetëvendosje, Xhelal Sfeçla, tha se duhet të ketë një hetim parlamentar për marrëveshjet e arritura gjatë dialogut dhe se Kosova dialogu duhet t'i qaset me një agendë dhe kushte. Ai më të ishtoi se ky dialog shpeshherë favorizon dhe forcon shtetin serb, ndërsa dobëson Kosovën, sidomos në arenën ndërkombëtare, kurse sipas tij BE-ja ka qenë më tepër imponuese se sa ndërmjetësuese. Të gjitha marrëveshjet, disa më shumë e disa më pak, kanë qenë në kurriz edhe në dëm të Kosovës, por e keqja është se pastaj edhe implementimi i tyre është bërë në mënyrë selektive. Dhe të të jenë implementu vetëm ato pikat të cilat kanë vazhdu dëmtimin e shtetësisë Kosovës. Nëse kthehemi pak në kohë dhe analizojmë, a mund të themi se Serbia është më jashtë apo më brenda Kosovës që nga shpallja e pavarësisë deri në ditën e sotme? Tashmë shteti Kosovës nuk mund të marrë asnjë vendim të rëndësishëm për vetë vetën pa pajtimin e plotë të Beogradit. Kurse deputeti Fatmir Xhelili nga Partia Demokratike Kosovës tha se ka nga të dyja palët që janë pro dhe kundër këtij dialogu, ndërsa qëllimi kryesor i tij është përfundimi final për njohjen e ndërsjellët mes Kosovës dhe Serbisë. Moj me thonë që tash Serbia është në pozicion më të mirë, se koncentrimi i fuqisë politike të mbrëmshme të kryetari i Serbisë, bashkë me temën që ka hapën Serbi për relacionin me Kosovë, ja mundësën që me konë në prej ekipeve dhe lidershipeve që ka me pas kompetenca dhe guxim me vendosë për tarmen e relacionet përfundimtar të njohës ndërsjellët mes Kosovës dhe Serbisë. Kurse Nebojsha Simic, zyrtar në komunën e Kamenicës, tha se bisedimet në këtë komunë kanë filluar dhe vazhduar rrjedhshëm, me që kanë pasur më tepër mundësi bashkëpunimi, ndërsa brengat janë të njëjta për të dyja palët dhe flitet për qytetarët në radhë të parë. Ka dhe bi dialog jo prej konfliktës.
do të ishte më mirë të flisnim para konfliktit. Atëherë do ta kishim më të lehtë edhe normalizimin e marrëdhënieve. Por sidoqoftë, ky dialog është jo transparent, pasi shumica e qytetarëve mund edhe të mos e kenë idenë se çfarë do të thotë dhe pse po bëhet ky dialog. Ne në Kamenicë kemi filluar bisedimet e bashkëpunimit më herët, pasi kemi qenë më të lirë dhe nuk kemi hasur në probleme. Këtu diskutojmë për qytetarët, për hallet tona dhe jo për shqiptarët apo serbët. Personalisht do të doja një jetë të mirë për të gjithë. Punësim, arsim, bashkjetes, që fëmijëve tanë të sigurojmë të ardhme të qetë pa konflikte e urrejtje. Ndër të tjera në këtë tryezë u fol edhe për përfshirjen e shqiptarëve të Luginës e Preshevës dhe kërkesave të tyre në këtë dialog. Meqras deputeti Gjelal Sveqra tha se shqiptarët e Azajane asnjëherë nuk kanë qenë teme diskutimit, ndonse Kosova dhe Shqipëria duhet që në mënyrë institucionale t'i kërkoj të drejtat e tyre, si kurse bën Serbia për serbët që jetojnë në Kosovë. Pjesëmarrës e tjerë dhanë mendimet të ndryshme në lidhje me ecjen e dialogut, ndikimin e ti, ngecjet dhe mënyrën se si ata do të dëshironin të ndryshonin qasjen e këti dialogu kryesisht në agendë dhe në kushtet e tema që Kosova do duhet i përfshinte në këto bisedime, llogaridhënien, transparencën e në disa raste biseduan edhe për përfasuesi shqiptar në këtë dialog që si pas tyre duhet të jenë më të përgjegjshëm.